Shpresat të janë shuar për të gjetur të tjerë të mbijetuar, për jetë gjati zbëtjet shkurtër, thot populli. 10 dit nga tërmeti 7.8 balë në Tuqi dhe Siri, pas më shumë se 200 orësh, ende njërës të gjallë nëziren nga rënojat. Pas 222 orësh në rënojat të Kahran Marashit, ekipi i kërkimit të shpëtimit arriti të nëzirë të gjallë një 22 vjeqare. Ndim, erdi një zën nga brenda, na u prenë këmbët, na rëmbeu gëzimi, ishte person që ne përkërkonim, ishte e shëndetshme, nuk gje fjalë për të thënë, tha një përpunonjësve të ekipit që bëri të mundë shpëtimin e Melike, Imam Oklu. Një 15 vjeçare doli nga rrësira në Ataj pas 209 orësh dhe një 77 vjeçare pas 212 orësh në Adiyaman. Në këtë video, sapo është shpëtuar një 18 vjeçar në Adiyaman, 200 orë i bllokuar. Por fatkeqësisht deri më tani, 41.000 njerëz kanë humbur jetën nga tërmeti në Turqi dhe Siri. Presidenti turk Erdogan tha se së fundmi se përpjekjet e shpëtimit do të vijojnë deri në largimin e qytetarit të fundit të mbetur në rënoja. Vlerësimi i dëmeve të ndërtesave, nga të cilat 10 ramira u shkatëruan, do të përfundoj brenda një jave dhe rindërtimi do filloj brenda muajve, tha presidenti turk. 1.856.000 ndërtesa janë dëmtuar nga tërmeti dhe 50.576 të tjerë duhen çembur urgjentisht për rrezikun që shfaqin. Ministria e Drejtësisë bëri me dije se ka përfunduar edhe marrja e mostrave nga ndërtesat e çembura, prova të mbledhura nga 478 prokuror për të vijuar hetimet. Policia turke ka arrestuar 78 persona të akuzuar se kanë krijuar frikë dhe panik, duke ndarë postime provokuese për tërmetin e javës së kaluar në mediat sociale.